Në tremujorin e tretë të vitit 2025, çmimet e shtëpive në Bashkimin Evropian janë rritur me 5.5%, ndërsa qerat u rritën me 3.1%, krahasuar me tremujorin e tretë të vitit 2024. Nga gjetjet e fundit të Eurostat lidhur me çmimet dhe qerat e shtëpive në tremujorin e tretë të vitit 2025, vihet në pas se ka patur një trend rritës në vlerën e banesave. Kështu gjatë dekadës së fundit, midis vitit 2015 dhe tremujorit të tretë të vitit 2025, çmimet e shtëpive në Bashkimin Evropian u rritën me 63.6% dhe qerat me 21.1%, duke bërë një krahasim me tremujorin e tretë të vitit 2015 dhe 2025. Çmimet e shtëpive u rritën më shumë se qerat në 25 nga vendet e Bashkimit Evropian, në të cilat të dhënat janë të disponueshme. Brenda këtij 10 vjeçari, çmimet e shtëpive u trefishuan në Hungari dhe janë dyfishuar në 11 vende me rritjen më të mëdha të vërejtur në Portugali, Lituani dhe në Bullgari. Finlanda është i vetmi vend ku çmimet e shtëpive ranë gjatë kësaj periudhe me -2%. Gjatë të njëjtës periudhë pati rritje të theksuar të qerave të banesave, rritje të lartë të regjistruar edhe në Hungari, ndjekur nga Lituania, Slovenia, Polonia dhe Irlanda. Një trend rritës shfaqet edhe në Shqipëri sa i përket vlerave të pronave. Bazuar nga të dhënat për 9 muajt e parë të vitit 2025, çmimet e apartamenteve në kryeqytet kanë shënuar rritje të shpejtë. Duke u krahasuar aktualisht çmimet me ato të muajit shkurt 2025, vlerësohet një rritje prej 10% deri në 33% në varësi të zonës dhe të objektit. Deri në qershor të vitit të kaluar, çmimi mesatar për një metër katror në apartament në Tiranë arriti në 1.830 euro, krahasuar me 2005 në 2025. Brenda këtij 20 vjeçari, çmimi i apartamenteve është trefishuar. Në 2024, Shqipëria u rendi gjithashtu ndër vendet që kanë shënuar rritjen më të lartë të çmimeve në Europë, sipas raportit për indeksin e pasurive të paluajtshme të vitit 2025 i hartuar nga kompania ndërkombëtare Deloitte. Në raport të theksohej se çmimi mesatar i shitjeve të apartamenteve në vend arriti në 1.620 euro metri katror, krahasuar me 2023-shin, çmimi mesatar është rritur me rreth 17%. Në raport thuhet ndër të tjera se Shqipëria renditet e dyta pas Polonisë për rritjen më të lartë të shitjeve të pronave në Bashkimin Evropian.